Prokuroria e posaçme SPAK reagoi ashpër pas deklaratave në media të gazetarit Artan Hoxha, i cili tha se Nureddin Dumani, i penduari i drejtësisë, ka përmendur edhe emrin e Ilir Metës se ka porositur vrasjen e vllajit të ish deputetit socialist Arben Doka. SPAK në reagimin e tij shprehet se Nureddin Dumani nuk ka deklaruar asnjë të dhënë në lidhje me presidentin e Republikës së Shqipërisë, por ajo që bie në sy është pse SPAK sa herë flitet emri Ilir Metës reagon menjëherë, ndërkohë që për nëngratën e Berishës thotë që nuk ka koment. Në vijim të interesimit të shtuar të mediave në lidhje me deklarimin e gazetarit Artan Hoxha për sa i përket të dhënave të pretenduara si të deklaruara nga shtetasi nën hetim Nureddin Dumani për presidentin e Republikës së Shqipërisë, të transmetuar në televizionin kombëtar Klan e emisionin Opinion të datës 2/6, sqarojmë opinionin publik se në deklarimet e dhëna në kuadër të procedimit penal që po heton prokuroria e posaçme, shtetasi nën hetim Nureddin Dumani nuk ka deklaruar asnjë të dhënë në lidhje me presidentin e Republikës së Shqipërisë. Duke marrë shkas nga ky rast dhe duke mbajtur në konsideratë edhe trajtimet që janë bërë deklarimeve të shtetasit Nureddin Dumani në emisione të ndryshme televizive, ftojmë mediat që të jenë të kujdesshme të mbajnë në konsiderat ndjeshmërinë e kësaj çështje, të respektojnë viktimat dhe familjarët e tyre si dhe faktin se çështja është në fazën e hetimit paraprak nga gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar, referuar në 103 të Kodit të Procedurës Penale. Ka vendosur ndalimin e publikimit vendimit numër 42 datë 17/5 me objekt caktimin e masave të sigurimit shprehet SPAK. Më e bukura e këtij reagimi të SPAK është se në media prej javësh po botohet dëshmia e Nureddin Dumanit e dal pikërisht nga SPAK ku tregohen vrasje dhe porositë shumta. Për këtë SPAK nuk reagoi, por e pranoi se janë vërteta këto dëshmi, ndërkohë sa po u përmend emri Ilir Metës. SPAK në mënyrë të habitshme ka reaguar direkt. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.